Vllaznia është nisur drejt ulqinit para drekën së shtunës për të nisur kështu zyrtarisht përgatitjen dyjavore. 19 futbollistët mes tyre dhe blerja më fundit Xhevahir Sukaj udhëtuan drejt qytetit bregdetar, ndërsa përpara nisjes trajneri Ernest Gjoka zolli të komunikojë me gazetarët ku bëri publik programin servitor, si dhe u ndal tek merkatoja apo lista e përzgjedhur për lojtarët që udhëtojnë drejt ulqinit, ku sqaroi pozicionin e dyshes Acina Kryja, që aktualisht nuk kanë udhëtuar me skuadrën. Mendojmë që bëjmë diçka ndryshe, presim edhe përforcime, sidomos aty ku kemi thënë që repart e mbrojtjes, përforcimi i parë ishte, siç e dini gjithë Sukaj, lojtar me shumë dhëna, një lojtar që ju e njihni shumë mirë, një lojtar që unë pretendoj shumë nga ai. Dhe nëse do kemi dhe ato ardhit që klubi po punon për të ndihmuar skuadrën, mendoj që do jemi një skuadër akoma më solide dhe më e fortë për një start ndryshe këtë fillim sezoni. I pyetur për emrat konkret që pritet të mbërrin në Shkodër, Gjoka tha se nuk do të bëjnë gabime si me Malazezin Cicmil, ku sipas tij në momentin e publikimit klubi Mladost e penalizoi atë. Ju ja kemi thënë edhe herë tjera që në momentin që ne shkruajmë emrin e Cicmil, bëm një lapsus, klubi atje e penalizoi, i vuri një çmim shumë të madh dhe na e mbylli një pistë, që për ne do ishte pjesë shumë e mirë. Kështu që më mirë gradualisht, momentin që do vinë zyrë ke administratori dhe ke presidenti jon, siç është zonja Ademi, aty do ta merrni vesh gjithë. Kalendari i përgatitjeve në Ulqin ka të parashikuar edhe ndeshje miqësore të cilat i shërbejnë skuadrës për të testuar më mirë veten. Gjoka nga ana tjetër flet edhe për ardhin e Sukajt, që sipas tij ka ndikuar edhe në aspektin psikologjik. Do jetë një start më shumë për skuadrën, do jetë një moral shumë, sepse është një lojtar që ka fituar shumë, është një lojtar që ka eksperiencë shumë të madhe si brenda vendit dhe jashtë vendit. Kështu që mendoj që do jetë pozitive për gjithë ne. Acina nuk do jetë pjesë e jona më, sepse pretendonim shumë nga ai futbollist, nuk na dha gjë. Dhe kruja mendoj që mund gjej ndonjë skuadër ku mund të marrë më shumë orë pune, sepse mendoj që aty duhet sa më shumë orë pune. Pasditja e së shtunës shënoi seancën e parë servitore, ndërsa të dielën ekipi do të ketë dy të tilla.